ka kalu një djallë ofërmije dhe komenti ti ka qenë gjuna një femën ka qenë bukur me pas këtë problem cilin e paske. Aftësinë të më kufizu me cilën e kam, kështu që për mua personalisht janë shumë pavlefshme. Aftësia e kufizu me fizikë është një diçka që asnjëri prej neve nuk mundet me paramendu që ka me i ndodh ose po i ndodh, po gjithsesi te pjesa e shoqënisë ose te pjesa e kur të fillon me bo pjesën e kolektivit që fillon me punu e këtu, ndodhin raste të tilla, por tek unë personalisht nuk besoj që kanë qenë të qëllimshme, por zakonisht që thash ne ndoshta jena si shushni që të dosht me mbrojt dikon ajo far rjeta që e hedhim rreth ati personi për me mbrojt, ndodh që mundet me sill shumë a shumë lëndëm sesa mbrojtje. Po gjithsesi unë konsideroj që e gjithë kjo varet se si qysh një person e fshe vetën e vetë dhe qysh ai person don me u trajtu ose don me u sjell pjesa tjetër e shoqënisë kundrejti. Unë personalisht nuk e kum pas asnjëherë qëllim edhe asnjëherë nuk kum dhon shkas ose arsye që dikush me mpa në këtë formë për shkak që kudo që kam qenë ose kudo që kam shku, jo mundu edhe kom prezentu atë zonën ato çka përfaqësoj unë, çka di unë edhe çka muj me bo unë pa marrë parasysh një problemit fizik cilin unë e kam, po të njëjtën kohë mundet me pas edhe dikush tjetër se fatkeqësisht aftësia e kufizuar me fizikë është një diçka që asnjëri prej neve nuk mundet me paramendu që ka me i ndodh ose po i ndodh, po thjesht janë procedurat me cilat Zoti na ballafaqon edhe nuk dihet që kur mundet me na ndodh. Po gjithsesi edhe ato pjesë kur të ndodhin ose kur mundesh me u pa në raste të tilla si gjuna, nëse më i me qujtë në thojza, janë prapë se prapë mësimi mirë, cilin edhe ti personalisht e merë, po të njëtën ko, edhe ti e ki mundësin me ja të regu tjetrit se si duhet me usilo, se si duhet me trajtu ty. Unë realisht këgja shumë sfide këm pas këtë pjesë edhe në organizatë kërë këm punu për shkak që ka qeni farfryme në atë periudhë që janë pa me këtë sy, po gjithmonë e këm luftu këtë komponent për shkak që asnjëherë nuk mdosht me u pa, as nuk dun faktikisht me u pa si gjuna personat ma aftësit kufizume, sepse me të vërtetë unë gjithmonë i qëndroj një shprejës që okej, Zoti mundet me të kufizu për një diçka, për një problem fizik, po ta jep ose ta kompenzon të një diçka tjetër këtë munges tonë dhe t'jep mundësi që ti me të regu vetën në njëra dhe në format tjera. Po, në fakt, ama nuk është që më ka po shumë përshtypja dhe që ka mujtë me ndiku negativisht të puna dhe angazhimi jam. Realisht e këmë pas përjetu edhe sot kur ta kujtoj u më qeshet me atë sen që ma ka thonë e mboj mendë nëse nuk a bëj viti 2018 përshka këtë punës të angazhimeve edhe shumë përgjëtsive që i kisha gjaditës u detyrojsha me shkun kursin e gjuhës angleze në grupin e mbromjës prej orës 8 deri në ora 10 edhe kursin e mbajshëm të Benidona në Prishtin me një hapsirë edhe të u këthyja jo pjesa e Ulpianës të semaforat, e di që e kom pas të ecë të folë, bile jo më kanë të folë në telefon me mamin, ka kalu një djallë ofërmije edhe komenti ti ka qenë gjuna një femën ka qenë bukur me pas këtë problem cilin e paske. Po gjithësë unë thash, unë jom tip që e këm pranu vetën, një më rritë edhe asë njëherë nuk e këm pas kompleks ose problem aftësin të më kufizu me cilën e kom, kështë që nuk mirëna shumë me këto paragjykime, me këto sene, përshkak që për mua personalisht janë shumë pavlefshme, përshkak që edhe pse fatkesisht nështë ta jetojme një periudhë që gjithmonë i vlerësojmë njerëzit para prakisht në bazë dukjes ose në bazë qysh veshët ose në bazë të nësaneve, po gjithës e nuk ka sen ma të rëndësishëm se sa me ja japë mundësin dikujt
me njoft atë person për ato çka mundet me bua dhe çka mundet me t'ja. Po gjithsesi pjesa e paragjykimeve të pjesa e aftësisë kufizuar nuk është që më kanë bua ndonjëherë përshtypje për shkak që fatkeqësisht jemi shoqëni e tillë që pa e njoft njërin e paragjykojmë. Do shta paragjykimet më shumë më kanë pengun momentin kur unë ju më përfshin politik se sa paragjykimet që më kanë ardhur gjatë kohës kur unë kom punu ose jo marr me veten për ngritje profesionale.